Megjithëse arrestimet e titullarëve dhe punonjësve të Agjencisë së Kadastrës Durrës u shoqëruan më shumë bujë, më shumë se një vit më parë, gjykata ka vendosur të pushojë akuzat ndaj ish drejtuesit të këtij institucioni gjatë asaj kohe, Firdon Pula dhe juristes Lucina Kolaj, të akuzuar për shpërdorim detyre në shtator të vitit 2019. Gjatë dëtimit u konfirmua se në regjistrat fizik të kadastrës nuk ishin shënuar kufizimet e sipërfaqeve takuese të pronarëve, e vlerësuar fillimisht si shkelje e ligjit për kadastrën. Po kështu, hetimi i kryer ka dalë në përfundimin se mangësitë kanë ndodhur në kohën kur Agjencia Shtetërore e Kadastrës ndodhej në proces transformimi, ku për shkak të mungesës së organizimit dhe mangësive në staf, vazhdonte të funksiononte si zyrë e regjistrimit të pasurive të paluajtshme. Ndërkohë, sipas organit të akuzës, ndonse regjistrimi fillestar i këtyre pasurive nuk ishte i plot, nuk kishte konsumim të veprës penale të shpërdorimit të detyrës dhe as ndonjë pasojë mbi pasurinë që ishte objekt hetimi. Procedimi penal dhe arrestimi drejtuesit të Agjencisë së Kadastrës Durrës nxiti aso kohë edhe reagimin e kryeministrit të vendit, Edi Rama, i cili deklaroi se po veprohej në emër të një grupi kriminal që e emërtoi KÇK, kapt të kapësh.